Autoritetet shqiptare pritën gjatë natës dy avion të tjerë me shtetas nga Afganistani, të cilët do të strehohen në Shqipëri. Për pritjen e tyre në Rinas shkuan Kryeministri Edi Rama, ministrja jashtme Olta Xhacka dhe ambasadorja amerikane Juri Kim. Kryeministri Edi Rama njoftoi se rreth orës 4 të mëngjesit se në vendin tonë deri më tani kanë bërritur 275 shtetas afgan, të cilët kanë udhëtuar nga Kabuli me 3 avion. Sipas kryeministrit dhe ministres së jashtme, shtetasit afgan që kanë bërritur në vendin tonë janë gra, aktivistë të shoqërisë civile, pedagog, punonjës institucionesh, gazetarë së bashku me familjet e tyre. Gjithë të madhe janë ndërprerë shoqërisë civile, kryeministër, përgjithsisht gra që kanë qenë shumë të zëshme për drejtat e grave në Afganistan dhe janë një kategori që janë shumë të rrezikuara nga talibanët sot. Personat e mbërritur me dy avion nga Afganistani natën e kaluar janë vendosur në godinat e përshtatura për strehimin e tyre në qytet studenti. Grupi i parë 121 personave nga Afganistani që mbërritën në Shqipëri dy ditë më parë janë strehuar në një prej resorteve turistike në zonën e Durrësit.